Shikues të nderuar mëmbrëma, në 10 minutat e sotme do të jemi me antarin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, zotin Enver Sali. Mirëseerdhët. Mëmbrëma dhe mirë se u gjetëm. Zoti Sali, përgjithsisht do të flasim për zgjedhjet, për procesin zgjedhor se si ka shkuar dhe në fakt përshtypjet më shumë janë që procesi ka shkuar mirë. Madje edhe sipas OSBE Odirit, thonë që zgjedhjet u administruan në mënyrë efektive edhe përkundër pandemisë që ka qenë me virusin korona. Mirë po, thonë nga OSBE Odiri, stabiliteti ligjor u dëmtua nga rishikimet thelbësore të kodit zgjedhor. Si sipas jush erdhi ky dëmtim nga këto ndryshime të bëra? Vlerësimet e OSBE do iret ishin se zgjedhjet ishin fair dhe korekte, edhe pse organizohen në një pandemi globale. Këto që e thoni se është rënuar stabiliteti i procesit zgjedhor me ndryshimet të cilat vërtet u bën një dit para mbajtjes së para fillimit të kampanjës zgjedhore, gjë që në masë të madhe e rënoi të themi një imazh, pasi që sipas sistemeve të cilët janë mbar botën zgjedhore, është ndaluar që një vit ose më së paku 6 muaj para datës së mbajtjes së zgjedhjeve nuk guxon të ndryshohen rregullat e lojës ose kodi zgjedhor siç është tek ne. Ka pasur debate të mëdha viteve të fundit për ndryshimet në ligjin për zgjedhje, në kodin zgjedhor. Për shembull është përmendur shumë njësia zgjedhore si do të organizoheshin zgjedhjet, por gjithashtu edhe listat e hapura. Sa sipas mendimit tuaj legjislatura e ardhshme që do të vi do duhet që t'i bënte këto ndryshime? Sipas mendimit tim personal, një njësi zgjedhore besoj që do të ishte më fair, për shkak se shohim se shumë parti politike humbin vota në për njësitë e ndryshme zgjedhore, kështu që do të jetë më demokratike nëse ju mundësohet të gjitha votat që i kanë, domethënë të jetë një fotografi për peshën e tyre reale në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, por se ka dhe një negativitet kjo punë, pasi që nëse bëhet një njësi zgjedhore, atëherë dhe humbet edhe përfaqësimi territorial, sepse atëherë do të thonë partit do të koncentrohen në qendrat e tyre në kryeqytet, në qytetet më të mëdha, dhe do të humbe përfaqësimi territorial dhe qytetarët në për territore të ndryshme nuk do të ndjenë të përfaqësuar. Do të vazhdojmë të flasim për zgjedhjet e 15 korrikut, me të dhëna që i keni përgatitur ju në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, do të lutja Regjin që të shfaqim grafikën numër 1, do me thënë për votuesit që kanë votuar, të dhëna që tashmë i dim, por çështja që dua të flasim është tek numri i votuesve, ku thoni që nga 1.814.263 votues, të drejtën e shfrytëzuan në 123.000 sa ishin, ose 52% e votuesve. Dhe një çështje tjetër që dua të përmend këtu, sërish një detaj që ka ardhur nga raporti i OSBE Odirit, thotë që shumë bashkëbisedues të Odirit kanë ngritur shqetësimin në lidhje me saktësinë e listës së votuesve. Vazhdon që të jetë një debat i madh lista e votuesve. Vërtet kemi 1.814.000 votues apo janë më pak? Për këtë gjë është më mirë të drejtoni në Ministrinë e Punëve të Brendshme, pasi që di se secili qytetar ka të drejtë vote nëse ka nën shtetësi dhe ka vend banim të rregulluar në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe ka pasaportë ose letër njoftim biometrik me të cilën mundet të votoj, dhe të dhënët e njëjta Ministria Punët të Mbrendshme dhe Enti Shtetëror i Statistikës i dërgon drejt KSZ-ja dhe ne vetëm se i procesojmë këto të dhëna. Domethënë adresa më e saktë për këtë punë është në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme. Po ju si antar në KSZ vlerësoni që duhet parë më me vëmendje ky numër i listës në listë zgjedhore? Ndoshta në të ardhmen duhet të shifet, të formohet ndonjë komision apo në nivel të parlamentit, të cili tash do të formohet dhe të rishikohet nëse ky numër është i saktë apo jo, por si që thash përgjithësia primare bie mbi Ministrinë e Punëve të Brendshme. Do të vazhdojmë me një të dhënë tjetër që ka të bëjë me fushatën mediatike në grafikën numër 2 që kemi përgatitur. Pra, edhe këto janë të dhëna që diem, por do doja mendimin tuaj për shkak se kështu është ndarë, do me thënë subjektet politike në pozitë kanë marrë 25% të mjeteve për reklamim politikë në media, ata në opozitë 25% po ashtu, ndërsa subjektet tjera që marrin pjesë në zgjedhje marrin nga 10%.
A është fair kjo për subjektet e vogla politike? Duke marë parasysh se në zgjedhjet të gjitha partitë politike hynë për të fituar zgjedhjet dhe janë të barabartë në garën zgjedhore, mendoj që nuk është e drejtë, por se edhe shuma e cila është caktuar për reklamim të paguar politik është një shumë e madhe e cila bie mbi kurrizin e qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe mendoj që kjo punë në të ardhmen duhet të menaxhohet më mirë ose të mundsohet të gjitha subjekteve politike pa marrë parasysh peshën e tyre që të kenë një qasje të njëjtë ose të barabartë përpara mediumeve dhe të kenë mundësi të njëjta që të drejtohen qytetarëve dhe të fitojnë besimin e tyre. Numrin e deputetëve dhe të votave tashmë e dim, që do ta shohim edhe në grafikën në vijim, por një çështje domethënë tjetër që do doja që diskutonim bashkë me të dhëna që ju keni nxjerrë është minimumi i votave për një deputet. Pra këto janë mandatet përqindja e atyre që kanë fituar mandate në kuvend, por do të lutja Rigjin për të na shfaq grafikën tjetër që ka të bëjë me minimumin e votave për një deputet në bazë të njësive zgjedhore. Dhe mund të shohim te grafika tjetër që një deputeti në njësi numër 6 i është dashur minimumi 5.353 vota që të marrë për të bërë deputet. Si e shihni ju këtë? Në krahasim prej zgjedhjeve parlamentare të vitit 2016, tash në 2020-ën është ulur numri i votuesve si rezultati i kësaj, edhe deputetët janë zgjedhë me numër më të vogël të votave, dhe kjo besoj që nuk ka kurfar problematike këtu, pasi që dalja qytetarëve ndoshta ishte pak më e vogël për shkak të pandemisë globale, dhe nuk është ndonjë problem i veçantë, pasi që edhe nuk kemi cenzus për të cilën duhet ta përmbushin qytetarët me dalje që të kemi zgjedhje valide. Mendoj se edhe këto numra janë shumë të mirë kur e marrim parasysh gjendjen aktuale të cilën nëse shohim në njësinë 4, një deputet ka marrë më së shumti vota sipas përqindjeve të ndarjeve të mandateve që i bie, pra në njësinë 4 një kandidat është bërë deputet me 7.428 vota. Dhe kur e krahasoj me më të voglin e mundshëm, a mund të flasim këtu për mbështetjen që e merr një kandidat për të bërë deputet, sa e barabartë dhe sa legjitime është që një kandidat me 5.000 vota të përfaqësoj në kuvend? Duke marrë parasysh këtë që e cekët edhe ju, kjo është një problematikë, ndoshta çështja e emigrimit të popullatës, jo vetëm në njësi numër 6, po në gjithë territorin, pasi që si që cekët njësi numër 4, diku 7.448 vota duen, maherët duheshin për shembë diku afer 9.000 votave, dhe besoj që çështja e emigracionit e ka bërë të vetën, dhe çështja e pandemisë globale është një çështje e cila nuk mvaret nga popullata, po më thënë është një çështje globale e cila e ka përfshi tërë vendin dhe gjithë botën, dhe mendoj se nuk do të jetë problematike përfaqësimi me numër 5.335 të votave, por se duhet të në të ardhmen të rishikohen, të rregullohen edhe kufijtë, dhe më thënë, e naltëm të njësive zgjedhore, që të nivelizohen, ose Republika e Maqedonisë së Veriut, për të pas një zgjedhje të drejtë, duhet të ketë një njësi zgjedhore, dhe atëherë pesha e çdo deputetit do të jetë e njëjtë me vota. Edhe përmend të shkojmë tek krahasimi me 2016-ën se sa janë dashur një kandidati për të marrë sa vota janë dashur për të bërë deputet dhe sa në 2020-ën. Shohim domethënë shumë më pak vota në krahasim me 2016-ën, por të mos harruar që në 2016-ën dalja ka qenë 66%, ndërsa në këtë zgjedhje 52%. Si e shihni ju këtë? Po, gjithë këta e shohim për shkak të pandemisë globale të COVID-19, si ju thash, po edhe migrimi i popullatës e ka bërë të vetën që numrat në masë të madhe të ulen, por si thash edhe më herët, nuk ka kurfar pengese për shkak se nuk kemi cenzus për dalje në zgjedhjet parlamentare, dhe besoj se në të ardhmen, nëse bëhet një njësi zgjedhore, atëherë mund të nivelizohet edhe numri i votave dhe zgjedhjet do të jenë të barabarta për të gjitha subjektet, pa marrë parasysh se në cilën njësi
zgjedhore kanë ngaruar më herët. Ajo që e kisha fjalën pak më parë është tek pesha e deputetit, jo që nuk mund të na përfaqësoj, se mund të na përfaqësoj ndoshta edhe me më pak vota, po tek pesha, dhe nëse bëjmë këto krahasime, do me thënë me 9478 vota në 2016 në njësin 4 është bërë deputet, dhe tani me 3000 diçka më pak vota. Këtu e kisha qëllimin që parë. Gjithë kjo varet nga qytetarëve, nga qytetarët, është e drejta e çdo qytetarit që të dalë të votoj ose të bojkotoj, si cili qytetari din arsyet e veta, dhe qytetarët e kanë shprehur zërin e tyre. Nuk është numër i vogël kjo, mbi gjysma e popullatës kanë dalë të shprehin vullnetin e tyre dhe vullneti i qytetarëve gjithsesi se duhet të respektohet dhe partitë politike duhet të punojnë që premtime që i kanë dhënë për qytetarët edhe ti realizojnë, pa marrë parasysh dallimet politike që janë gjatë kampanjës. Një çështje tjetër janë parashtresat në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, që do doja të bisedoja me ju, do me thënë ka pasur shumë parashtresa dhe të gjitha janë refuzuar. Kemi pasur dikon 2143 parashtresa, të parashtruara nga e majta, dikon 1982, 151 ishin nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, kishte edhe nga parti tjera më të vogla, kishte nga VMRO dhe PMN, dy parashtresa, dhe të cilat u refuzuan për shkak të disa gabimeve formale juridike, ishin ato të Levicës, dhe parashtreset tjera të AS-s ishin ato të cilat nuk përmbanin dhe një argument mbi atë që ato e... S'kanë pasur baza, po thonë? Nuk kanë pasur bazë juridike ose argument që të vërtetojnë saktësinë e pretendimeve të tyre, vetëm se ishin parashtresa të përgjithshme, ku thonë se ka pasur votime familjare, ka pasur friksime, bile ishte një parashtrese cila thoshte se kanë votuar për një person të vdekur. Çfarë duhet të bëjnë për ta vërtetuar një ankesë, një parashtresë? Të kenë me pamje, me video, me si duhet dëshmuar? Ata kanë pasur persona të aktuizuar në çdo vend votim dhe nuk e kanë shfrytzuar të drejtën që të vëjnë vërejtje në proces verbali numër 16, aty ku edhe vijen të gjitha vërejtjet që janë për procesin gjithot gjatë ditës, por se nuk e kanë shfrytzuar edhe dhe mundësin e dytë e cila ishte që të vëjnë vërejtje në deri te komisioni komunal në fat 5 orë pas përfundimit të zgjedhjeve. Dhe pretendimi tjetër se mbi qyrës të partive në përgjithësi nuk kanë reaguar kur është dashur. Nuk kanë reaguar, po. Nëse nuk kemi reagime, të gjitha proces verbalet ditën që është kryer votimi kanë ardhur në Komisionin Shtetëror dhe ju garantoj se personalisht unë dhe të gjithë anëtarët i kemi shikuar një nga një, askund nuk ka pas vërejtje, as në proces verbalin numër 21 që është për komisionet komunale, as në proces verbalin 16 që është për vend votimet. Dhe pas gjithë kësaj pune të lodhshme që keni bërë, po vjen fundi për të pushuar edhe ju pak, ka mbetur edhe certifikimin? Po, pas përfundimit të procesit të padive, cilë është ngritur para gjykatës administrative, si pas të informatave që i kemi se KSZ sot që në kanë arritur, të gjitha partit janë refuzuar dhe oficialisht presim që vendimet që vinë deri tek ne në KSZ dhe pas marrjes së vendimeve do të caktojmë një seancë në cilën do të shpallim rezultatet zyrtare me çka do të përfundoj procesi zgjedhor dhe besojmë se ditën e nesme të diellës së të hënë do të bëhet certifikimi i deputeteve me çka do të kenë mundësi edhe të krijohen më pasandej të gjitha institucionet relevante për të siguruar ta. Pastaj kur do të mblidhej kuvendi? Kuvendi, pas certifikimit të deputete, kuvendi në fat më të shkurt që shef kuvendi mund me njëherë të mblidhet dhe të konstituoj kuvendin dhe të konstituoj edhe organet tjera për kace. Zoti Sali, faleminderit shumë për kontrol. Shikues të nderuar, ishi me antarin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, zotin Enver Sali. Faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pakshëm.